Përshëndetje shikus të Klan Kosovës. Kthehemi në zonën B me Dardan Gashen dhe Ilir Mirenën për diskutuar natyrisht për një temë e cila është e vjetër, po e re, herë rikthehet, herë na shfaqet papritur dhe natyrisht kjo pikë e dialogut është e mirë nëse është si dialog, por nëse nuk ka përmbajtje, atëherë nuk di se çfarë do të ndodhë nga martja, do të ndodhe mërkurja. Ky uniformitet i dialogut shihet edhe me veshjen tonë sande të Dardanit edhe Ilirit. Nuk e kemi kurdisur në një farë mënyrë këtë marrëveshje, por shpaku është një reflektim i asaj që do të ndodhë një nesër edhe pas nesër. Dardan, mirë se erdhe, dhe Ilir, mirë se erdhe. Se ka ardhur të batën. Faleminderit. Atëherë, po nuk e di për që kam tha mirë se ke ardhë, po okej. Në Kosovë kam qenë. Mirë, atëherë, dialogu nesër. Portalet dje. Portalet për çka? Me videon tënde. Me vallëzimin? Me vallëzimin. Po mirë. Unë nuk vendosi video kur në portale, ka kush që e bën ato, kështu që... Ta portalistat. Ta portalistat. Badon spari, nuk është doj befasi kjo që ka ndodhë nëse kemi parasysh që do të të menjerë disa ditë pasi presidenti tha që u zgjodh ende para inaugurimit formal, pa deklaru në një intervist në emisionin Republika, pra që kemi pas diskutu bashk, një prej gjërave të reja që i thaj atër ishte se kërkon riformulimin, reformatizimin, redizajnimin e dialogut, procesit dialogut me Serbinë, që një familje në kupton të që tash presidenti tha që do të merr një rol edhe në bisedime, do të thotë nuk është ndonjë befasi. Po, edhe më tepat e thanë ndryshe, që presidenti tha që si duket ka mbet pa punë, edhe do të gjetë një punë. Po ta kujtoj kur ço. Natyrisht, se do të thotë posti i presidentit në Kosovë nuk është ndonjë post ekzekutiv, është një post pak a shumë ceremonial. Edhe natyrisht që zoti tha që sigurisht jo vetëm këtë rast, po dhe në rastin e reformës zgjedhore, do të thotë në disa raste ka tentuar që të gjejë rol. Kete drejtë, se do të thotë presidenti tha që nuk i ka pas as 10% të aktiviteteve të presidentës Jahjaga, për shembull, kështu që ju ka desht me gjetë një vend punë të ri. Po flasim tash për dialogun, ne mos futemi në temën e analizës të do të thotë aktivitetit të zotit Taçi, kjo është një. Po. Dy është që do të thotë deri tash edhe ashtu ka pas zëra shumë që dialogu është para kolapsit. Para kolapsit është do të thotë në një errësirë tonë do të plot, askush nuk e din ku do dalin, ku janë të shku, dhe që ka pas nevojë për diçka tash. A është kjo ajo që është kërku? Do të shohim, do të thotë mërkurën ose nesër mbrëma. Nuk kisha paragjykuar më njerëz se është gabim ose jo. Nëse diskutohen disa tema, ajo është për shembull fletareset e Serbisë, nëse diskutohet muri i Mitrovicës, ose nëse diskutohen provokimet të fundit të Serbisë si fillim i një ndryshimit të dialogut, atëherë mund të presim diçka mirë. Nëse vazhdohet me atë, do të vetëm ndryshohen figurat e shaut, po jo loja e shaut, atëherë s'ka ndodhur asgjë, do të thotë është akomoduar zoti Thaçi, është akomoduar zoti Nikolić. Janë bë më interesant për publikun e vetëm, por nuk ka ndodhur kurrë, pra nëse ndryshojnë temat, ka hapësirë për ndonjë shpresë, nëse nuk ndryshojnë, mund të bëhet vetëm më keq se që ka qenë kuptim të asaj se vetëm vazhdon i lojë për interes të aktorëve politik, po jo për interes të dy vendeve. Mirë, ekziston përshtypja që Brukseli është duke përkthel Vučićin dhe formatin e dialogut të cilën formul ai në një farë mënyrë e ndërton me Brukselin. A mendoni që edhe nesër është kështu dhe kjo ma rikujton realisht edhe atëherë angazhimin e Christopher Dellit për veriun kur para se të ndodhte shkurja e njësi speciale Delli atëherë në një farë mënyrë pa të deklaruar se veriu është i humbur, do të riktheni, do të rrotulloni tavolinën e qetësi. Dhe ai pa të thënë që do të tavolina të rrotullohet dhe e pa të rrotulluar realisht. Kur? Me 25 korrik. S'ka qenë rrotullim ai. Unë mendoj që ka qenë një lloj disfate. Po mirë, nuk po vlas për disfate. Që na ka kushtuar me humbjen e jetës në polici. E vërtet është, por është nis një aksion edhe
edhe ka pësu Unë e fiasko. citova, unë kur gjusë thashë. Edhe ka rezultu me një këthim pjesërisht të institucioneve tona Edhe atje se dialogut, s'ka qenë për para. Po unë isha rikëty të përgjigja Jemi më uzë gjithkoni. të përgjigja e Dardanit që e tha në fillim të thotë që lame në kuptu që rikëthimi i Zotit Thaçi në procesin e dialogimit, sikur një farë rifreskimi, se gjëja, si mas Dardanit, deri tash dialogu pas ka qenë një farë qërsokaku, në një gullë pa udhë, e tash po prit ka një farë shprese që nëse këti procesi i prinë Zotit Thaçi, ky po e marrë ka një farë drejtimit të duhur. Mirë po, prej, do të thotë, krejt pasojat, krejt mënyra që është zhvillu dialogu prej vitit 2011, kur ka fillu, do të thotë, në rrif kryesor që ka zhvillu dialogun me Serbinë ka qenë Hashim Thaçi. Dhe marrëveshjet e fundit, prej të cila nuk ka rezultu diçka konkrete, ato të 25 gushtit vitit 2015, janë të nënshkruar prej Isa Mustafës edhe Hashim Thaçit. Kështu që prej asaj periudhe, do të thotë, ku e ka lënë Hashim Thaçi, do të thotë nuk ka pas diçka, do të thotë, po jo nuk është çerçokak. Do të thotë është Hashim Thaçi sot dhe Isa Mustafa për mendimin ten janë dy njerëz të delegitimuar për të marrë pjesë në këtë proces, për arsye se marrëveshjet e fundit se ata dy i kanë nënshkruar. Aty është problemi, çu legjitimon. E kanë futur çfarë procesi legjitimon njerëz që shkojnë me zgjedhje brenda. Me zgjedhje brenda Kosovës. Po. Ato nuk kanë ndodhur, do të thotë këta janë ende legjitim. Për mendimin tim nuk janë legjitim, për arsye se vendimet e tyre që i kanë marrë para një viti e gjysmë gati, do të thotë e kanë futur vendin në kolaps dhe këta kanë treguar paaftësi totale që me i përmbush ato obligime, ato nënshkrime të cilat këta i kanë vendosur, njëri në Vjenë duket edhe tjetri në Bruksel. Mirë, që fakti që Iliri po thotë që të dy akteret që të shkojnë dialog, në fakt kanë dështuar këta. Janë të delegitimuar për shkak të dështimit dialogut. Në një farë mënyrë edhe nuk ka dilemë se këto bisedime sërish kanë me pas sukses në këtë. Kur këta në shkrimet e veta nuk mujnë me jetësu brenda institucioneve të vendit. Gjithmonë e kemi diskutuar këtë punë dhe nuk është hera e parë që po e them, këto bisedime kanë rikthy fuqishëm Serbinë Kosovë. Do të thotë, është dështim. Unë thash edhe njerë, nuk isha dashme paragjyku sot pa e di se çka po ndodh nesër, se varet prej temave që do të bisedohen dhe qëndrimit që e marrë delegacioni ynë atje. Nëse këta i diskutojnë në mënyrë serioze temat si fletareset e Serbisë në relacion me Interpolin, nëse i diskutojnë temat ato që i përmenda më herët e shumë tjera, dhe mojnë qëndrim shtetënor, atëherë kishte me qenë paragjykim të tentojmë sot. Nëse nuk i marrin këto tema dhe diskutojnë diçka tjetër, na kthehen prapë me vjershat e fundit. Se duhet besojmë se këta do të jenë ndryshe kur. Po nuk kemi kënd të dërgojmë tjetër Elir. Nuk mund të dërgojmë opozitën e cila nuk është legitimuar që të merr pjesë. Që në start dialogu është nisur mbrapsht, Dardan. Atëherë. Kështu që kjo është një farë mënyrë sikur pullat e këmishës, kur i nisë mbrapsht në fillim, do të e fundit kam i dalin mbrapsht. Kështu që tash pasojat po dalin, do të tash janë evidente. Çka deshta më? Është nisur mbrapsht, do të thotë. Kur është filluar dialogu na pas jemi. Natyrisht për dialog duhet të jemi. Dhe cilat janë premisat ku ka dështu dialogu? Për mendimin tim starti dështimi ka qenë në start. Jo, mos ta përmendëm me ndajfolje ose me ana. Ma thuj konkretisht. Po prit ta them. Do të thotë konkretisht ku ka dështu, do të thotë se këta pala kosovare ka hyrë në dialog pa asnjë kusht paraprak. Na kemi hyrë pa para kushte minimale me i shtru Serbisë, si që do të ishte njohja e shtetit të Kosovës, një kërkim falje për damet dhe viktimat e mëdha që e ka bë vendit dhe... Po këtë që është morale? Jo, nuk janë morale. Jo, se... Mbi çështje morale... Nuk është çështje morale, por çështje sovranitetit, baton, për arsye se këtu që në start me Serbinë nuk e hyrë barabart, do të thotë ke hyrë në dialog me një shtet tjetër me diskutu tema tua të brendshme. Nëse marrim opozitën nacionaliste në Serbi ose mediat nacionaliste në Serbi, thonë një të nxo në kundërtën. Që ne jemi hyrë pa kushte me Kosovën, që Kosova pranohet si shtet prej Brukselit e tjera. Do të është njëjta gjë. Do të edhe Serbia këtu do të është fut tu e pranu edhe nëse e marrim kështu, nëse Serbia sot pas ka pranu që bisetohet në nivel president, veç pak. Nëse Serbia ka qenë agresore.
prit pak se e dim ato, po Jo, nuk është e dim. nëse Serbia sot pranon që diskutoj nivel presidentësh, atër për një presidentin Republikës Kosovës, të shojmë për të thëmë edhe njerë të përkurën, është një hapë... Kjo është argument naiv, Dardan që me përtojnë. është edhe ato që e aty nëse morim ashtu, po... Këta kanë diskutuar në nivel kryeministrash, atëherë i vjen që e ka njoftë edhe Gjermania i ka kryeministri. dikun aqë Landes, a ka është kryeministra. Aty e Lande brenda një sistemi federativ. Ashtu është Serbia, ashtu është Serbia. Kosova është Serbia. Kështu që ky argument është shumë i paqëndrueshëm. Tu kisha lutur mos e përdor. Po, dhe të kësha lutë mos e përdor shumë sa. Kur kanë shku këta kryeministri në nivel kryeministrave, si çfarë kryeministri ka shku Isa Mustafa dhe më herët si Republikës Kosovës, mirë, po të thash presidenti prapë është një nivel tjetër. Do të thotë nuk mund një shtet të ketë dy president, mund të ketë si Gjermania, 23 dy kryeministra s'mund të ketë. Natyrisht i ka ministrin federal, kryeministrin federal dhe kryeministrat e landeve. Do të thotë edhe Serbia mund të pranoj, edhe thot ashtu institucionet. Shumë krahasime banale po bën tash. Nuk janë krahasime banale dashur, po Ato sistem tjetër, formë tjetër e sistemit shtetëror. Prejudikimi që a priori gjithçka është e dëmshme, kur e bojnë Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa, nuk është po as naive sa këto të mijat. Faktet nuk janë në anën tonë. Të lëm një herë të shohim se çka po bojnë nesër, po çka kam qenë një për kritikëve të mëdhaj të dialogut deri tashëm. Unë po them, pas ka fillu një faqe e re, të shohim se çka është kjo, të shohim mas nesër. Mas nesër na prapë do të shihemi këtu dhe do të diskutojmë. Mirë, po të vendosim sot se çka do të bëjë këta, a priori është gabim. Unë them se është gabim. Është gabim që është diskutuar, për shembull, sot është shku ose nesër në Bruksel pa të rjekë Serbia fletaresin për zotin Haradinaj. S'po ku këto kanë mujt me qisi para kusht për me rifillu, me ristartu negociatat. Nuk e kanë po, është gabim i madh, dam i madh, mirë po parimisht të akuzohen prisë të institucione këta që i kemi, këta që në të legitimum deri sot, që po merr kanë pjesë në bisedime me një shtet me cilin kemi qenë luftë dhe vazhdojmë të jemi në konflikt. Tash ose dojmë luftë edhe konflikt, ose dojmë dialog. Nëse dojmë dialog, atër duhet vazhdojmë një formë ose tjetër. Kërkush, thave edhe më herët, kërkush nuk është kundër dialogut, se natyrisht çështjet kontestuese me fqinjen, me vende fqinje duhet me zgjidh. Mirë, po mënyra qysh këta po shkojnë, do të thotë para 4 ditësh prej njerëzve të njëjtë, prej presidentit, kryeministri ka qenë më i butë në deklarata, na pothuajse patëm një shpallje lufte karshi Serbisë. Dhe të njëjtit mas 4 dite qohen, do të thotë, si kur gjo heq, qohen shkojnë edhe dialogojnë. Kështu që kjo lënë... Nuk dialogon njeri me miq, Ilir. Njeri zakonisht dialogon me armiq. Jo, dialogon edhe me miq. Me miq nuk është dialog i tillë që po thuti, është dialog atër mes miqve. Kjo lënë me nënkuptu që do të thotë, ka një herë edhe me të fundë teoritë konspiracioni, që keq zhurmat që u bo rreth trenit dhe rreth gjithë shkoje, u bo në një farë mënyre për me artë të që ky farë takimi i nesërm. Dhe për rikthimin në skenë të presidentit. Zoti Thaçi nuk e kam shirë. Për shkak të izolimit që e ka ai personal tash dhe për shkak të mos punës, i duhet një farë lloj aktiviteti. Për një muaj që dhe vetë udhëheqja e bisedimeve Zonja Tahiri ka deklaruar që duhet të ndryshojë diçka në formatin e dialogut. Tash nuk e di ajo këtu... E mirë, e çka kemi përfitu si pas teje, pra me që dialog deri sot? Nuk e di, por nuk e di nas ti. Kur gjo, unë e di që s'kena përfitu kur gjo. Të shojmë as nesër, Ilir. Unë e di. Të shojmë, ndoshta do vazhdojmë në për të mirë. 6 vite dialogim, e ti po pret tash mas nesër që pas ka me ndryshuar. Jo, po them se ndoshta ndryshon mënyra e... Edhe është interesant, nëse kujtohet raporti kur e ka bë Edita Tahiri në fund vitit 2015 për procesin e dialogimit me Serbia, dhe aty i rendit disa pika mes tjerave do të thotë përfitime që i kanë ndodhur vendit gjatë këtij viti. Aty përmendet krimi i sovranitetit, mirëqenia qytetarëve. Ka qenë 15 pika nëse e kujtohet po. Në 2015, në dhjetor, ka ndodhur ai raport dhe sot në një intervistë presidenti e pat në Evropa e Lirë, çuditërisht arsyet e njëjta që Edita Tahiri i kishte thënë në dhjetor të 2015-s se këtë vit na kemi përfitu këto, njëjtat arsye sot i përdorte pse po shkon në Bruksel presidenti i vendit. Kështu që ai bjen kjo që do të thotë faktikisht kur gjë nuk është përfitu. Ilir, ajo që na që ju dallon juve mu prej politikanëve është se ata e kanë retorikën si mënyrë tjetesës. Edhe mundohen edhe faktet e dështura ti fusin në si pjesë të suksesit. Kjo nuk më shqetëson. Mu më shqetëson kur na nuk dimë faktike do të më shqetësoj se kur na nuk analizojmë, kur na nuk analizojmë saktësisht
do me thonë, dështimet e tyre. Dhe dështimet e tyre cilat janë. Realisht, nuk muj me thonë që s'kemi një relaksim në veri. Qëta nuk muj me thonë. Nuk muj me thonë që kemi sukses dialogët. Po nuk muj me thonë që... Si mund është me qytë batën relaksim, kur para një avë dite na patëm pëthuj se gati shpallje lufte. Por ajo është aspekt mediatik, Ilir. Treni Treni është paralajmëruar me ditë ma herët, që do të vi. 10 ditë. Edhe e kemi ditë që ne si merremi pra me gastarije me këto, kemi bo edhe postime në Facebook, kemi talë me këtë punë, edhe në një ditë saktume, institucionet tona kanë deklaruar që nuk e lënë atë në mbrenda, nuk është fut fare. Natyrisht na ka pëlqyer se ka qenë një deklarim një farfusie. A e ka me misterioze kush e nolja atë. Mirë. Po tash po merremi me ato që i dim, thash, jo me misteret. Mirë, po këtu përzihen pak disa gjëra. Për shembull, demarkacioni nuk ka lidhje me dialog. Janë dy tema ndome, këtu zakonisht përzihen. Se është do të thotë dështimi i qeverisë është, mirë, po nuk është dështimi i dialogut. Dialogu si i tillë Bashkia e komunave serbe. Mirë, bashkia e komunave serbe se nuk ka ndodhur. Do të thotë është bani marrëveshje që nuk është jetësuar. Është pengu se për ndryshe ka pas me ndodhur. Është pengu kryesisht për institucionet. A mundesh me ndalë? Pse u ndal deri sot? Po për arsye se janë pafuqishme Partia Demokratike dhe Lidha Demokratike. Pyetja ime në zgjedhjet e ardhshme, a mundesh pa bashkinë e komunave serbe? Unë mendoj që kush do të vjen? Kush do të Ma vjen? thuj si mundet. Unë mendoj që mundet kjo. Po ma thuj si. Hajde ta zëm që kush do të vjen për shtet. Ma thuj si e ndalojnë bashkinë e komunave serbe? Si e ndalojnë bashkinë e komunave serbe? Do të thotë Dhe ka dikush që e ndalon? Një klasë e përgjithshme politike. Qysh është klasa e përgjithshme që ndalon bashkinë e komunave? Nuk është bashkia e komunave serbe, është asociacioni. Nëse s'ka lidhje çe pjalon. Është me rëndësi shumë. Po, është asociacion. Është asociacioni i komunave të Kosovës, është asociacioni i komunave serbe, cili Në Shqip nëse përkthehet i bën bashkësia. Është i njëjtë gjë. Bashkësia i bën e komunave. Po nëse him në terminologji. Terminologjia në këtë rast është me rëndësi për shkak se është tentuar që të jetë e njëjta gjë që ekziston për komunat shqiptare ose për komunat të Kosovës. Kjo do të thotë është një organizatë jo qeveritare ashtu siç e parasheh koncepti i qeverisë tonë, i institucioneve tona. Ndalemi te pika, Ilir, si ndalohet? Edhe me ato që kushtet që i ka vendosur gjykata kushtetuese. Se vetëm si e tillë mund të formohet. Apo, do të thotë nëse përfillet komplet katalogu i 25-6 vërejtjeve që ka dhënë gjykata kushtetuese, nuk mund të jetë dëmshme për shtetësinë e Kosovës. Nëse nuk përfillen, atëherë është antikushtetuese dhe nuk jetësohet. Pavarësisht kush është qeveria, është vendosja AK-ja apo ky koalicion tash. Pyetja është çysh e ndalim asociacionin ose bashkësinë e komunave siç ka mënyra të lloj-llojshme batë. Ma thuj, ma thuj. Jo, e para më tha çfarë mënyrë po tani me cila mënyrë të përshtatet. Jo, tha jo duhet me qenë një kast politike e përgjithshme. Çysh është ajo kast politike e përgjithshme? Ç'a bën? Mas pari do të thotë këtu defekti është bërë që orientimi edhe politika ndaj serbëve lokal të Kosovës është me pranimin e listës sërbska dhe grupacioneve politike të veriut, do të thotë është përqendruar komplet në duart e Beogradit. Dhe sot në negociata për serbët e Kosovës nuk negociohet më me serbët e Kosovës, po direkt negociohet me Vučićin. Dhe unë për mendimin tim ky është defekti i parë i cili i ka paraqit me Vučićin? Serbët? Jo. Serbët e Kosovës, lista srpska. Edhe këta nesër kanë me folë për serbët e Kosovës. A negocion lista srpska me lista srpska negocion me urdhë? A e merr urdhë? Me urdhë, a merr urdhë. Po. Kështu që këta kanë me negocion nesër për serbët e Kosovës. Apo pëlqen parti politike edhe përjashtimin që ja kanë bë. Përjashtimin që ja kanë bërë serbëve lokal, injorimin që ja kanë bërë serbëve lokal, duke i pyet për fatin e tyre Beogradin, do të thotë këtu është qelë rruga për zajednicën. Një pyetje kam. Kur shkuan partitë shqiptare të Maqedonisë edhe të Preshevës në Tiranë, dhe kur erdhën ato në Prishtinë, ju pëlqeu apo jo? Jo, mos i ndrojmë tema tash. Jo, pyetja jam është konkrete, a është e njëjtë apo s'është e njëjtë? Nuk është e njëjtë atë. Po? Për shkak se jo, unë po pyes. Ne, domthonë partitë politike në Kosovë dhe në Shqipëri nuk spaku ju hapën, nuk e vënojnë pikpyetje ekzistencën e shtetit Maqedonisë. Nuk kanë pretendime të hapura territoriale ndaj Maqedonisë. Ka qenë pra një tentativë që partitë politike në shqiptarët Maqedoni të formulojnë të kërkesat përbashkëta.
është ajo e ndryshme me ato që Serbia si e tillë nuk e pranon shtetin e Kosovës, që partitë lista srpska realisht nuk e pranon shtetin e Kosovës, nuk e pranon institucionet e Kosovës. Ka dallim të madh. Ne kemi pas parti politike para këtij mandati, edhe para këtij mandati tjetër, që kanë respektuar shtetësinë e Kosovës. Unë fola për formën, nuk fola për përmbajtjen. Përpara nuk ka qenë pengesë e madhe që Beogradi herë mas here është konsultuar me partitë serbe në Kosovë. Mirë, po kjo çka ndodh tash është dirigjim drejt për drejt i asaj se çka bojnë po batën ingerencat e serbë lokal komplet po batën në absolut. Ne kemi bllokim total ku vendit nxisë 3-4 ligje të përfshi arsimin, ushtrinë, demarkacionin, ku duhet... Mos më thuj që lista serbet e kanë... Ligjin për liri fetare, po 4 ligje s'paku që mund të kytash, ku duhet edhe vota e minoriteteve, janë bllokuar me kuvend sepse ata nuk marrin pjesë. Jo, po nuk marrin pjesë për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Për shkak të asociacionit? Për shkak se janë drejt për drejt të parti politike e dirigjuar drejt për drejt nga Beogradi me qëllim të rënimit të institucioneve të Kosovës. Kaq. Mirë, këto dy institucione, çfarë është Lida Demokratike dhe Partia Demokratike, e kanë përdor listën srpska për gjëra tjera, për zgjedhjen e presidentit, për zgjedhjen e këto. Aty është aspekt interesant se për zgjedhjen e presidentit arritën. Jo, vetëm për to. Për demarkacionin i kishin afër, për gjërat të cilat janë... Asnjë tjetër nuk kanë arrit ku ka pas nevojë për 2/3 e dyfisht. Jo, kur është dashur të votuar në një farë mënyrë për demarkacion, ka qenë mbrana, që u tërhoqën pastaj. Por aty u tërhoqën, do thotë nuk ka funksionuar, e kanë përdorur ndoshta që tërhiqen ata që mos tregojnë këta se nuk i kanë votat e veta. Po. Ajo mund të jetë një taktike, po, taktike këtyre dy partive. Mirë, po, vetëm kështu që të ndahet dialogu si i tillë, procesi i dialogimit me Serbinë ndahet prej dështimeve të njëpasnjëshme kësaj qeverie, sidomos në relacion me listën srpska me Serbinë, edhe me temat, edhe të shohim se do të thotë pasi zoti Thaçi e rimori bajrakun e negociatave, të shohim deri të mërkurën. Çka po na sjell? Shumë ka pret ka hedhë mërkurë. Por no? Të mërkurën kemi më shgjenjë jo, shumë pak, nuk kem ka presa. Shumë pritjet e mëdha. Nuk është ka presa, vetëm. Po unë nuk besoj që komendo diçka Dardan për një ditë. Mirë, po është aty si ka, kjo është hipotetikisht një lojë kështu futbolli dhe natë sot thojmë ka me qenë 3-0 ose 5-0 ose diçka, po të shohim. Ndoshta Shumë krasus kërkas. Mirë, ta zam që kjo është edhe një farë ndihmesit për Vučićin që do të kandidoj ndoshta për president. Është një prej varianteve që ai të kandidoj edhe 2 presidentët ta marrin 2 po, ti the ashtu, unë nuk thash. Ta marrin dialogun dorë dhe gjithashtu, përveç se ta marrin dialogun dorë, e kanë serbët dëshirojnë që në të njëjtën kohë ta ndryshojnë kushtetuta. A besoni që do të ndodhë kjo, edhe formati dialogut do ndryshojnë nëse Vučići bëhet president? Po formati dialogut ndroj sa peshon? Po, megjithatë shkon kostë. Nuk është, po mirë, po kjo nuk është rasti që pikrisht do të një kërkesë që zoti Thaçi ka pas prej fillimit ose një dëshirë, si dush thuj, prej fillimit marrjes të mandatit presidentit, edhe kjo tash po realizohet. Edhe në Serbi nuk ka pas kur asnjë rezistencë, është shumë interesant, sepse pikrisht prej Serbisë është dashur madh rezistenca që nuk pranojnë të ngrisin nivelin e dialogut, se mjafton niveli bile sa më teknik, as më mirë për Serbinë. Bile po të shkon te kjo nivel të këshilltarëve të kryeministrave. Kishte me qenë ajo që Serbia si konvenon kuptim të mos respektimit edhe mos përfilë dhe shqetësisë Kosovës. Ngritja në nivel më lart, pavarësisht i lirit po i duket që nuk është rëndësishme, më them se është. Çka fshihet për kësaj, të shohim ditë të javë të ardhshme, mirë, po ngritja e nivelit ndoshta mund sjell një aspekt më kvalitativ se mund të flasim për tema më serioze. Një rikthim për protagonizëm është, kështu nuk po shoh diçka. Kur je president dhe kryeminist me automatizëm shkon protagonizmi. Aty nuk megjithatë Dardani po thotë që po rritet niveli i dialogimit duke marrë pikën kryesore të institucioneve shtetit është presidenti. Por megjithatë presidenti mund me vendosë shumë gjëra, por një pjesë e gjërave të cilat vendosë do të përkthejnë në parlament. Si është e mundun atëherë që kjo mund të ketë sukses? Se megjithatë këtu është një pikë pyetje madhe se mund dialogosh, po është proces. Marr parasysh dështimin e dy marrëveshjeve më të rëndësishme, sidomos Bashkësia e Komunave Serbe dhe shënjimi i vijës kufitare me malin e zi, marr parasysh që 2 marrëveshje të tilla nuk kanë kalu, atëherë nuk shoh
që çka do që vjen, sidomos me këtë opozit të shumë të acaruar. Sa të kurrizimi lirë, njëra marrëveshje nuk ka nevojë për kuvent fare, që është asociacion. Na i pom deklaratat e opozitës sot, do të thotë çfarë qëndrimi patën të gjithë të tri partitë kryesore opozitare për shkuarjen në dialog. Shumë interesant, po opozita të përkrahte këtë punë. Tash në këtë situatë. Jo, Dardan, tash mos bëhemi kështu, po kur këtë çështja para 10 ditë, çështja e trenit, pat një farë konsensusi, megjithatë. Edhe prej opozitës. Kemi pas konsensus për mur, që opozita thot deri me 30 janar apo ndërsa sot unë nuk e pash atë farë kohezioni që ishte para 10 dite. Natyrisht që është kërku, se prej opozitës është kërku vazhdimisht me drejt. Qysh po shpreson presidenti që marrëveshjet ose çka do që në shkruan kur nëse i lirë marrin presidentin ai që është me kushtetutë Republikës Kosovës, përfaqësues i politikës jashtme të Kosovës. Atëherë është obligative për institucionet e Kosovës që të jetësojnë marrëveshjet e presidentit. Marrëveshjet ndërkombëtare. Kur nënshkruhet edhe nga Do të është çështje e institucioneve, ose respektojmë ose nuk respektojmë. Atëherë vlen e njëjta për Shërbimin. Po, opozita mund të thotë jo. Mund të thotë jo, ai kanë votat këta tjerë. Po mirë. Ju pyetët a vlen a nuk vlen. Parimisht vlen, a do t'i bëjsh votat është diçka tjetër. Tash pra po them, të shohim se çka po na sjell kjo. Ne kemi pas paragjykime edhe për proces të Vienës, edhe për proces të Rambujës. Për gjitha proceset ka pas paragjykime, protesta, pengesa. Edhe 2 prej tyre kanë dalë pozitive në fundit, me të metat që i kanë. Cila? Edhe Rambuje, edhe Vjena. Rambuje, kemi pas faqë se kanë nënshkruar Serbia. Po, mirë. Unë thash, si proces, kanë dalë pozitive, njëra ka përfundu me bombardime, tjetra ka përfundu me shpallje pavarësisë. Me të metat që i kanë, thash. Të shohim këtë tretin, kjo ende nuk ka përfundu, është një lloj i ristartimit, me të metat që i ka, po të shohim. Ndoshta sjell diçka, ndoshta nuk sjell. Tu do të jemi prapë edhe për me kritiku. Mirë, këtë në fundit do të bëj edhe një pyetje, se jemi në 5-6 minutat e fundit. Ramush Haradinaj realisht kishte kritikuar sot edhe Fatmi Limaj, realisht gabim është shkuarja pa kushte në dialog. Në fakt, se po ndërhy, këto ditë me atmosferën, me klimën që u kriju në një farë mënyrë u kriju një farë tereni për shtatshëm që të paktën t'i bojnë do para kushte, para se të shkojnë atje. Mirë, po kjo lehtësia me cilën këta po shkojnë nesër, për një me është të lenë me dyshu që këtu nuk e dim për lehtësinë. Kur gjas ka me dalë. Kur gjas ka me dalë. Kështu që një farë mënyrë terenin, një troh teren të përgatitur e patën, që të vëjnë disa para kushte. Unë kisha me dhonë këtu dhe një argument vogël, që të e pas parasysh do të që edhe me situatën, se tem pak ndërlikume tash në marrëdhëniet që mund t'i ketë Kosova me presidentin e ri, administratën e re në Amerikë, nuk është ndonjë gabim i madh që s'paku këta pak miq që kanë mbet në Bruksel mos t'i irritojmë të thonë se na nuk vim, nuk flasin. Brukseli mund të na thirrë, na nuk vim. Nuk jemi po mdokën situatën më të mirë të mundshme në aspekt ndërkombëtar që na çesim kushtet tash Brukselit, kur nuk e kemi të sigurt as mikun kryesor që kemi Amerikën, që çesim tash kushte të tilla. Prandaj të shohim çka vjen ditëve tashme. A prodhon diçka kjo nuk prodhon? Nëse nuk prodhon asgjë, kthehemi në pikën që kemi qenë fatkeqësisht. Keq për ty 6 gjithë kanë mjaftu me kuptu që s'ka dalë, pak ka dalë prej natyrisht ka dalë pak edhe thash unë kam qenë një prej njerëzve këtu që vazhdimisht edhe gjatë kohës kam qenë qeveri vet, e kam kritiku formatin e negociatave cili nuk e ka përfshi opozitën, nuk ka qenë se të përfshirë. E njëjti format po vazhdon edhe nesër. Njëjti format po vazhdon, edhe po them, nëse kjo tash prodhon diçka të re, pse mos më jalon mundësinë të presim një ditë, 2, 3, të shohim mos prasisht po prodhon diçka të re. Që 6 ditë kanë prit. Nëse nuk prodhon, me kritiku është mas lehti, nuk është problemi, madh vazhdojmë, me kritikojmë siç e kemi kritikuar më herët. Mirë, si përfundim po mendon që asgjë nuk ndodh në këtë format dialogut. Jo, unë besoj që do të provohen me ushty disa marrëveshje, disa që kanë metur në saktësisht tash nuk i di ato teknikalitetet. Asociacion e kemi pak si është presion, që presioni ka qenë që deri nëse nuk realizohet me 15 shkurt. Nënë tjetër janë gjykatat, në veri që duhet jetësohen, se nuk janë jetësuar ende, prej sa i përket do të serbëve. Spaku ajo, është Universiteti i Mitrovicës, janë disa jo, është edhe pagesa do më thonë që nuk qeveria ende nuk i ka eloku mjetet
pagesat për këto sistemin paralel që ka qenë instalum atje, dhe ata janë këthy në pagat të Kosovës, dhe qeveria Kosovës ende. E dini shqetësim Amerikan dhe Evropian që ka qenë për këtë. Qeveria Kosovës ende, tash e disa muaj nuk ka bë. Dhe ky shqetësim ekziston. Po flas për strukturat paralele. Tash është edhe çështja simbolike e murit, në cila një mënyrë ose tjetër duhet të gjeni zgjidhje. Ajo nuk është ndonjë, do të thotë, çështje pak a përsyeshme, mirë, po është diçka që ka qenë një provokim i qëllimshëm, e cili duhet të rjeket. Po, Këtë të shohim sa do të jenë gjendje pro. Njëjtë si muri pa qenë edhe ai kopshti që va më mbi ur, mirë, po më thënë ne pa kalu si temë në 2 vite është dialogu për të në Bruksel. Fatkeqësisht. Kështu që unë kisha pas dëshirë që këto frikrat e mia i pas gabim dhe të jemi lumtur si Dardanit mërkurën. Sarkazmën me kitë mirë ka herë, po nuk prita lumturi sa që t'i presim, të shohim. Edhe do të produkte tjera kemi prit ka herë më gjatë. Ka pas për gjithë shka këto paragjykime, pra e shohim. Unë nuk po të ndoj shpresë të madhe, po me gjithat të shohim. Ngritja nivelit nuk është a priori për të kritiku, ndoshta sjell diçka mirë, ndoshta jo. Mirë, ndoshta edhe për faktin që kryeministri Isa Mustafa nuk ka pas dëshirën më të vogël që të jetë pjesë e negociata dhe këtij dialogu dhe ka bë përpjekje që mos jetë prezant. Prandaj edhe kanë mbetur këto gjëra pa rregulluar. Edhe Dolan Zemër nuk ka treguar ndonjë zhvillësi të madhe. Tash këtë pjesën tjetër, këtë sport, ko të shohim, ndoshta kur t'jenë bashkë, ne bojnë ma mirë të shohim. Nuk ka. Po komentoj. Buzëqeshja e lirit është mjaftueshëm tregon se çfarë realisht po mendon i lirë. Po shpresojmë që kur bisedojnë të mërkurën do e kesh njëjtin qëndrim. Takohemi të mërkurën, sërish. Mirë, takohemi të mërkurën, miru pafshim. Mirë pafshim.